Sa mund t'jetë qëraja më ullët dhe më lartë në Dubai? Qa unë i banese, t'jashtë në të 5-7 metra, kushton 800 euro. Sa mund t'jetë qëraja më ullët dhe më lartë në Dubai? Sepse luksi atje s'ka kufi duket. Nuk ka, dhe më thonë këtu thojmë sky is the limit, dhe besoj që edhe dikur që ai sky do t'i kalohet. Qirat krahasohen me nivellet evropiane, gjermane, për shembull një banese që është të 5-7 metra, kushton 800 euro, nëse nuk ki qef me jetu në qende. Pa. Mirë po, unë për shembull vetë kam pas klienta personalisht që e kam pas budjetin 1 milion euro në vjetë për një qirat. Do më thonë këto qirat paguhen vjetore, pa, për 12 muaj, edhe ajem ka thonë që 1 milion euro i komendorë, gjema një vilë për shemo, edhe vetëm për një vit ajo qira shkonë, dhe më thonë mas një viti, aje prap du t'i pagu 1 milion qenë. E në onën tjetër, njerës që të milionin, nështë ta kurë njëtë nuk e kanë fatin mi bokë. E këta dhe më thonë, e kanë mundësimi pagu 100-120 euro mujin për një vilë, vetëm për më thonë, është një qip dë persona, e marrin vilën në 10 bomat vjetjes, 1500 metra banimi është i madh aty, dhe vetëm për më thonë që e këpam. I ki vilat për shumë me plasha private, nështë ai keni pa polve në që është këtu artificialisht e bone. I ki vilën, deli në avarë, një hapë ma tutje jenë zalë të plashës tonë private. Do më thonë nuk ki limit, nga ona tjetër e ki mundësin me jetu në Burj Khalifa, që është ndërtesa ma madhja botëve 828 metra. E aty të Burj Khalifa sa kushton qëraja? Po më interesant. Shumë interesant është, brenda në Burj Khalifa është ma lirë se sa me jetu për rreth Burj Khalifës. A po? Se njerës kanë qëtë mi pa mi ka Burj Khalifa. A, edhe mi pa punë tona. Ta është, ti për shumë, a jeton 200 metra në alëci edhe shë Burj Khalifën që është 800, ose jeton 500 metra në alëci edhe shë poshë dhe të ndërtesa që duken si miza. Edhe ato nuk e vlerësojnë për shumë njerës. Jo, po dhe atë shkojmë, 50-60 njerë, shkon mujë nëse do një apartman 5-6 domat jetës gjithë qyshtë. Po dhënë, limit nuk ka, po vetëm thojëm na jep ma dëshiren, na imi këtu për me ta plëcu. Etash... Për budjeti, do më thot, nuk është me rëndësi, cili është se gjithmonë kini zgjidhja. A je poshtë, a je nalët, gjithmonë është zgjidhja. Ka pra mundësi, po tash Burj Khalifa mund të bëtë edhe një ndërtesë tjetër, apo që do ta mund së shpejti këtë kulës e këtë ndërtesë të lartë. Pritshmëri keni ju pa dyshim për shkak këtë investimeve që bëhen për rreth kësaj ndërtesë, pa dyshim do të ketë historikun e njëjtë si të Burj Khalifës. Po, na presim edhe ma shumë së sotë kjo quhet, do më thonë, ku është Burj Khalifa, quhet Downtown Dubai, që është prapë, që është momentalisht qendra e Dubajit, thelbi. Tani o ka mbarohet Dubai Creek Harbor, që është për apërsisht 20 km lartë, do më thonë jo kujshi, po e ka bu me qëllim planin, që këqyrin shumë lartë, mi bu ma jashtë qytet, se dikur do të urbanizohet ajvan. Momentalisht janë për apërsisht një 25 ndërtesa, që gjithat 40-50 kotëshe, mirë po dhe në 2027, ose teshin, do të mbarohet Dubai Creek Tower, dhe do tjetë 1100 metra momentalisht, është plani për më bo.